Te Tani pse të komunikoj për Qenë, të ka qenë, të ka qenë. Si qa? A ndjeva, a ndjeva dashuri? A erdhi Ndjeva, deri? erdhi energjia. Ej, do të bëj për çika të lapsin? Po, hajde. Ato syzet, zemra. Cilat? Ato. Cilat? Ec. Janë të vetme me atë ngjyrë. Cilat? Ana, e vure kreme? Ana, kishë që mami, se me zor të kam bërë, ama. Mami më thot kudër. Po të bëra shumë të bukur, qa shkon prekti? Qa unë të bëra perfekte, pse shkon prek gjëra ti? A vëlla, e ka ikë fare, unë të kam bërë perfekte. E flokë nuk e ke kështu, e këtë, e këtë, e këtë. Ndërsa, mami im ka që ka qenë shumë e mirë, edhe i të më thot ku po shoja, kam pasin këtyre, kam këtë, ka... O zot, thot, kisha bëm çerekun e këtyre për kujdesjeve unë nuk e di se ku do isha sot e po ja, fabrika jote ka qenë më e mirë se sa ime. Edhe mami më, ja që unë furrët vetën. Kurse babi thot, ka marru s'ka, ajo garancia nga fabrika, tani merru vetë.